Jean-Claude Van Damme vjen sot në Kosovë. Kjo është arsye vizitës së aktorit të famshëm. Aktori i famshëm i filmave aksion në nivel botror, Jean-Claude Van Damme do të shkojë sot në Kosovë. Ikona e aksioneve dhe filmave të cilët kanë shoqëruar ekranet anëkënd botës do të gëzojë fansat kosovar gjatë ditës së sotme. Ardhjen e tij po e mundëson një kompani zviceranë orëve, ndërsa lajmin e ka konfirmuar vetë ai nëpërmjet një video. Për ardhjen e aktorit ka shkruar dhe kryetari Drenasit Ramiz Ladrovski. Miku i Kosovës, artisti i mirë njohur Jean-Claude Van Damme, po vjen në Kosovë. Ai shumë herë ka deklaruar se ka shumë miq shqiptar, artist dhe sportist, madje bëri shumë herë edhe shqiponjën si shenjë respekti për ne. Miku im Kushtrim Musliu ka miqësi me artistin e madh Van Damme, dhe i cili vjen në Kosovë për të promovuar markën e orëve të njohura Helfer nga Zvicra. Besoj se do t'i pëlqej Kosova, pasi me deklarata është në shoqëri të vazhdueshme me shqiptarët në botën e filmit dhe jetën e përditshme, ka shkruar ai.